Do të shkojmë në këtë momente në një lidhje të drejt për drejt me zonjën Alida Karakushi, e cila është rezidente në Brazil dhe këto kohë të vështira pra të Covid-19 ka mbetur në Shqipëri. Zonja Karakushi, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirëmbrëma. Ju jeni rezidente në Brazil dhe keni mbetur në Shqipëri. Pse? Po. Atëherë mua më qelloi që të kthehem në Shqipëri për pushime pas një viti në Brazil, pikërisht në periudhën ku pandemia po përhapej me shpejtësi në Europë dhe pastaj në kthim nuk mund të thesha nga Shqipëria sepse u mbyllën linjat ajrore. Si është situata në Brazil nga komunikimi që keni me miqtë tuaj atje? Atëherë, situata në fakt parë nga perspektiva ndërkombëtare, presidenti i Brazilit, Bolsonaro, kritikohet jashtëmase për mënyrën se si e ka qasur fenomenin e përhapjes së koronavirusit atje. Ai vajti deri aty sa të shkarkonte pra nga puna ministrin e shëndetësisë atje, që ishte ministri më i lërësuar në fakt me popularitet më të lartë atje. Pikërisht sepse ndonë se ministri i shëndetësisë kishte si prioritet masat parandaluese të Covid, Bolsonaro tregoi shumë më shumë le të themi mosbesues ndaj kësaj sëmundjeje dhe njëkohësisht ai shikonte se për të kishte pa rëndësi edhe ekonomia, edhe në raste të caktuara dhe më shumë, por mbi gjitha tregonte një lloj mosbesimi. Mbi të tjera ai është njëkohësisht kritikuar jashtëmasë sepse pretendohet se dhe ai vetë është i prekur nga koronavirus dhe gjykatat dhe më saktë mediat i kanë dhënë atij edhe disa javë kohë për të bërë transparente analizat e tij. Kjo sepse ai kishte qenë në Amerikë në një takim me presidentin Trump dhe delegacionet e tyre dhe nga ku 20 prej tyre kishin dalë me koronavirus. Ai është parë domethënë të ketë koll të thatë sipas mediave atje, ai njëkohësisht i është bashkuar shumë protestave që janë bërë kundër masave të marra në lidhje me distancimin fizik, nuk e quaj social sepse është fizik. Kjo sepse ndonë se Bolsonaro është president atje, Brazili është si një kontinent, ka një popullsi mbi 200 milion dhe është një shtet federal. Dhe shumë në fakt guvernator të shteteve të ndryshme të Brazilit nuk ju bindën Bolsonaros. Nga ana tjetër, me sa di unë, për fat të keq tani kjo sëmundje po përhapet me shumë shpejtësi dhe në Brazil. Në shtetin e Cearás, ku unë jam rezidente që ndodhet në veri lindje të Brazilit, janë konfirmuar thuajse 3000 raste. Nuk e di, por nga ana tjetër mund të them se masat e marra në nivel lokal dhe qeverisht atje janë shumë të mira në shumë shtete, është promovuar distancimi fizik, ka një solidaritet social të treguar nga vetë qeveri, ndonë se për familjet e varfra ofrohet një shumë prej 600 real brazilian që i bie në euro diku rreth 150 euro, atyre njëkohësisht shumë herë mbulohet edhe një faturë për elektricitetin, si dhe nga ana e masave për infrastrukturën hospitalore, mund të themi se ky shtet të paktën, ky shtet konkret në Brazil i ka marrë mirë masat. A keni miq të cilët janë prekur nga Covid-19 në Brazil? Në Brazil nuk kam, por kam miq francez që jetonin pranë atë zonës ku edhe unë jetoj, të cilët janë prekur, por kanë qelluar që të jenë në Francë. Për fat të mirë, një miqe ime shumë e mirë e kaloi këtë sëmundje dhe nga ana tjetër nuk kam dëgjuar për të tjerë. Megjithatë, nëse më lejoni, meqense unë kam vetëm një vit që jam larguar nga Shqipëria, pra edhe ndjek situatën, njëkohësisht jam dhe politologe, të doja të thoja disa gjëra në lidhje me mënyrën se si e shikoj unë, mënyrën se si po e qeveria shqiptare këtë pandemi. E para mua më vjen shumë keq për mungesën e vizionit që ajo po tregon. Kjo sepse ajo filloi të marrë masat e para vetëm në rastin ku konfirmua rasti i parë me Covid në Shqipëri. Ndonë se në fqinjën tonë Italinë po bëhej kërdia dhe lajmi mbi këtë sëmundje tani më dihet se qarkullonte që nga dhjetori i vitit shkuar.
Dhe ajo që më bëri përshtypje është se në momentin që mungoi vizioni për të qenë proaktiv prandaj kësaj sëmundje dhe jo reaktiv, nga ana e reagimi ishte një formule thuajse diktatoriale. Është shumë e lehtë për zotin Rama të kretnohet në nivel ndërkombëtar dhe të pretendojë se merr telefonata nga majtas e djathtas ku ai urohet për menaxhimin e situatës, nëse ti vendos diktaturën de facto. Kjo është në fakt një lloj diktature, shumë e qartë. Është shumë e lehtë të thuash njerëzve mos dilni dhe nga ana tjetër të zbatosh mekanizma të cilët në fakt nxisin që në fasha të përqendruara orare të ketë shumë më shumë njerëz në rrugë për të cilët duan të bëjnë pazaret apo të bëjnë pikërisht të plotësojnë nevojat më bazike, siç është derdhja e plerave apo vajtja në farmaci apo pagesa e një fature. Dhe këtu shikoj dritë shkurtësi. Shikoj dritë shkurtësi në fakt edhe në mënyrën se si po menaxhojnë disa tendera sekret. Çdo thot tender sekret, në kohë pandemie. Në qoftë se flasim për tendera sekret, kemi parasysh sigurinë në nivel, le të themi, ushtarak, një rrezik, një kanosje që vjen nga jashtë dhe jemi në nivele, domethënë, inteligjencë të fshehtë etj. Unë nuk e kuptoj se si mund të kemi tendera sekret në rast të pandemie, në kohë kur në fakt kur nga njëra anë flitet me kaq mungesë empatie për luftë dhe shokohet një opinion i tërë, nga ana tjetër, në vend që të bëhet një lloj transparence, që njerëzit të qetësohen dhe të kuptojnë se pse shpenzojnë këto para, ajo mungon. Mua nuk më pëlqen njëkohësisht edhe fakti se si vetë dhe opozita, ndonse ajo në fakt e ka denoncuar këtë gjë, nuk merr hapin tjetër që ti denoncojë, ti padisë edhe në gjykatë. Njëkohësisht unë shikoj një problem shumë të madh në nivelin e mos funksionimit të demokracisë në këtë vend. Nëse ne u themi infermierëve që janë në linjën e parë, policëve apo atyre të marketeve, punojësit e marketeve apo shpërndarësit që ata mund të punojnë, ata që kanë paga shumë më të ulta se një pjesë shumë e madhe e administratës publike, ku këtu kanë parasysh pikërisht funksionimin e institucioneve që akoma mungojnë, që janë akoma në ndërtime sipër. Mua më duket absurde se si disa me pagat 5.000 euro duhet të presin që të qetësohet situata dhe pastaj të formohen institucionet, ndërsa ata me paga 200 euro apo 300 apo dhe më pak duhet të jenë pikërisht në linjën e parë. Shikoj një mungesë totale kohezioni social. Shikoj një mungesë kohezioni social edhe në mënyrën se si shpenzohet vetëm duhet ta mbyllim bashkë bisedimin tonë sepse kemi edhe një lajm të fundit në këtë moment. Unë ju falenderoj shumë për gjithçka ndam bashkë në Fox News. Mirë, faleminderit për kohën. Mirupafshim. Kemi qenë në një lidhje të drejtë për drejtë me zonjën Alida Karakushi, e cila është rezidente në